par komision për 2 vjet. Ku ju mundu maksimumin për me po që me i qitë regull disa prej së qashtëve cilat ju në konë. Nuk u mujtë. Pse s'ku mujtë? Pse njerëz më ka mekanizmi ma marrin natë, qysh pse po suspendon, për çka s'ku marr punë 3 ditë. Normal, a bën çtu mulit po. Pak? Po. Veç a bën me botilin jo, njerëz me vet publikun çka mendon për shkarkimin e bordit. Si e vlerësoni shkarkimin e bordit të Radio Televizionit të Kosovës? A të dur, të gabuar apo nuk keni mendim? Miq të Radio Televizionit duka gjini, ju që e shikoni emisionin Debat Plus, sonte jeni duke u pyetur për RTK-n, jo për RTVD, por RTK-n. A mendoni që ka qenë i dur vendimi në kuvendin e Kosovës për shkarkimin e bordit të RTK-s? I dur, i gabuar, apo nuk keni mendim? Fadil. Po do në mëmbrimi që më përse. Qure, Ermali. Jo, ka dal. Mirë është me pa ka me rakta, dhe ma sa ne e spjegoj pak. Regjia, i lutëm, e du në kamer me pa në dalje. E ta shpe e lezaj pak. Fiznik, ti ke qenë kryetar komisionin, regull, Nasër Gjinovci ka qenë antarë dhe Aleksandra Jovanovic. Kryetar komisionin disiplinor për ju, apo? Kjo ka qenë në 2000... Po, për mu. Kryetar komisionin disiplinor për 2 vjetë, qyre, 8 marë... Po, atër shfis. Fiznik, që ka ndonë 2007 vajten? A bëndi shpak? Po. Si kur tash që shijem tash në debatë, në pëdhon e njëta situatë, thëtë, ju njëftojmë se komisioni disiplinor i RTK-s, komisioni disiplinor, kërkon që më datë 10/3/2017, në ora 10:45, në më thonë mu ma drejton një mail, të parashiteni para komisionit për të ardhur, deri tek një vendim sa më i drejt, lidhur me inicimin e procedurës disiplinore për pretendimet se keni dëmtuar imazhin e RTK-s me parashitjen publike personale, thojnë, dhe në emër të një pjesë të sindikatës. Pa, të një pjesë të sindikatës. Paramendo. Qysh të një pjesë të sindikatës? Pes të përfundoj. Në emisionin interaktiv në KTV më 7/2/2017. Ta është du me vazhdu dhe pak. A ti që kjo është shkelje ligjore, kjo është vepër penale që ka ndodhë. Për shkak se me ligjë, më thonë sindikata ka drejt, do të në kryetari, ose cili do që i autorizon aj, dal të flasë që ka të dëj. Nëse shpif... Që komisioni ka bërë shkirje penale. Nëse shpif... Veç pak. Se komisioni nuk e të qëtë... Veç pak. Komision disiplinor. Nëse shpif kryetari sindikata... Kjo ka orë. Kush do që e ka mjetë komisioni? Këtër kush e ka inicu procedurë? Jo, do shmu ka një sakë. Pesnik. Kush e ka inicu procedurë? Prende u në lezova krejtë. Jo, jo, së mosh me lezu, ti do shme kalzu kush e ka inicu procedurë. Apo, pret pak. Po, veç kalzeje. Unë thash, deri sa ka ndodhë inicimi, ju si komision disiplinor, prit pak, prit. Thash, tu e po atë inicim, ju është dasht me... Ska është dasht. Jo, Fiznik. Ja, gapi me ki. Ti ke shkel leqë. Jo, unë s'kom shkel leqë. Bile, bile, unë ju më thi regulore. Që që ka ka ndodhë? Po, s'është regulore. Jo, jo, prit, prit. A e din që ka thët ligjit për organizim sindikal? Prit. Ndërhyrja në punë të sindikatës është vepër penale. Ti si komision dasht me ditë këta. Ok, më dëgjën tash më një fakt. Do përdo përshkak se ka marë pjesë në interaktiv. Parmendoni po. Kjo është shumë e thjeshtë. Inicimin e procedurave, dëgjën. Inicimin e personit nuk është inicu, unë e si komision e kom pasë për obligime e trajtu këtë qështje. Unë nuk e kom qunë komision Fadilit. Këta janë gjykatë. Unë nuk e kom qunë kërkën. Këta të në me pasë qartë. Unë e kom trajtu si pas regulores. Këta janë gjykatë. Kanë mujtë me hedhë poshtë si rast. Për dhe kom hedhë. E ka hedhë poshtë për dhëtë. Jo, ja, ka trajtu, dhe ashtë mund ka marrë pyke. Për e kom trajtu natyresht se ma kanë qu. Po veç, trajtimi i hedhë natyresht. Mrej. Po dhe hedhë jashtë poshtë. Me të shonja ka kërku. Jo, ka shefi vetë. E ka ma ka qu i një cimë. E kom thonë, bema një mu vletër, unë e një cënë e një rastim, qysh, hajtë valla merë, jo, jo. Unë s'kom inicu kur njëtë, rast si komision disiplinor. Edhe diska nga të njësia strategjizë. Jo, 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 do shme qarë sukët sen, se ti po shkon po full, masa nuk është ashtë. Që është dokumenti, unë është dokumenti, po kush e ka inicu.